apo Sali Berisha, prap do shkëm të mëdurin e gjukatave kur kam mos marveshe dhe konflikte. Nuk funksionon ndryshe. Sot që ftasim, çështja e përfaqësimit zyrtar të PD-s dhe logos që e quajmë ne, apo volja si duan ta banalizojnë shpesh shumë njerëz, është një çështje që do të është në gjykatën e lartë për mas pak kohë, sepse gjykata apelit ka prishur vendimin e gjyqtarit Zhukri për regjistrimin e kuvendit datës 11 dhjetor. I drejtë, i pa drejtë, unë nuk kam asnjë opinion për këtë çështje. Ligjor flasit mon, politik flasim, dhe përsa ko nuk është zgjidhur konflikti, nuk ka një vendim gjykatës lartë, që au do të njohë vendimin e apelit, ta kthej për gjykimin në themel në shkallë të parë, ose desa të merret një vendim në shkallë të parë, i cili detyrimisht do jetë i formës prem, mbasi gjykata lartë marrë një vendim, sot që flasim, kuvendi i fundit i regjistruar është i korrikut 2021, kryetari i Partisë Demokratike i regjistruar në gjykatë është ai i korrikut 2021, Zoti Lulzim Basha, ku Zoti Berisha ngrinte dorën patjetër dhe mbështeste fuqimisht Zotin Basha për kryetar partie. To janë të gjitha para 8 shtatorit, se prap vim të individi. Prandaj themu që t'i lënë teatrot e filmat tani, dhe spakun, Zoti Berisha nuk e njeh se godet atë. Për çështjen e logos, nuk e njeh se godet atë, ku nuk godite ai, Zoti Basha ishte shumë i mirë. Kjo është gjithë helbi krizës. Tu ka njëri tani që ta themi troç, po sjell përtall gjithë opozitën dhe nuk është ky as Lulzim Basha, as Edi Rama, as një tjetër. Gjithë situata është krijuar mbas shpalljes në Grada. Ashtu. Tani, për sa kohë? Për mirë të konfirmoj që gjithë ata burra me gjithë respektin po shkojnë brapa Berishës për çfarë? Për interesat e Berishës? Jo, më shkojnë për se kanë merak zonë gjerin pa punë mas 2 vjetë, se janë njerëz që s'kan vota. Pjesa më e madhe atyre njerëzve nuk kanë vota për dalë deputet me siglën e PD-s sot. Sepse harrojnë një gjë, që vërtet u duket më e dobët sigla se siç është në fakt me shifrat e 14 majit dhe 6 marsit, por sigla i merr votat nga njerëzit, nuk t'i jep sigla votat. Dhe gjithë ky teatr dhe janë këta që nuk ja prodhojnë votat, po më thua. Po nuk prodhojnë votat se janë të gjithë produkti i një sistemi me lista të mbyllura, mbas dyshimeve kushtetuese 2008. Sa ta themi troç, aty 70% e parlamentit sot e ha bukën kot. Ta themi troç. Se i dim shumë se kush janë, sa vota kanë marrë, e sa vota bëjnë. Hiq 3-4 individ nga rithemelimi, hiq 2 nga pjesa jonë, nga ta që janë sot, 3-4 këte, 7 deputet PD-s marrin vota. Nga Partia Socialiste e njëjta gjë, janë produkte të listave të mbyllura si dorela. Ne problemin e kemi sistemik, prandaj ne kemi kërkuar çbërjen e 2008-s, dhe çbërjen listave të mbyllura të kthejmë në normalitet vendin, se kjo është punë që kanë 3-4 budallë një gurë në lumë, edhe tash janë turur gjithë mbrapa. Kjo është krizë shumë e rëndë se sa një debat i ditës Berisha, Basha, Basha, Rama, Rama, Berisha. Këtu problemi është ka kolapsuar gjithë sistemi. Dhe kjo që ndodhë parlament sot, se kjo nuk është parlament. Kjo parlament nuk përvejson sot vullnetin e sovranit. Përvejson vullnetin e Edi Ramës, të kryetarëve partive. Tani, ne kësa i duam të ikim, se nuk po themi të vërtetën. Të Ramës dhe të Bashës. E vërtetën është kjo. Po, po, edhe i tjetëri me dy kishtë e lartë nga mbrapa Bashës aty ishte. Nuk kapi gojë, nuk bzau një ditë. Sa e kam thënë këto? 6 vjetë. Tani, që ndodhë? Një partitë demokratike ka. Këta të tjerët kanë qenë deputet partitë demokratike ose janë ata që duan të rinë. Kush nuk do të rinë partitë demokratike, ka mundësin të kryojë një partitë tjetër. Bile sot ka mundësin të kryojë një grupë parlamentar tjetër. Dhe bledi kanë që drejtë, Lidina Nikola nuk mund të vazhdojë më të luajë. Lidina Nikola duhet të japi të drejtën atyre që i takon sipas ligjit. Sipas ligjit, se vërtet ka një memo nga drejtori juridik, por ka një memo nga kabineti i zonës Nikola, një jurist pak më i zotë sa i që është drejtor, se nuk marrën tu histori, ka të pjesë me bledi informacionit, që i thotë të kundërtën. Sepse po flasim për Partinë Demokratike. Pastaj Partia Doktorit. Ti merri vërtet bledi. Një sekond, Partia Doktorit. Partia anti... Një sekund, ka marrë jo. Pasaj, edhe njërë, me gjithë respektin, Dedi, të lutëm shumë, që ti jemi qartë me personin tim, duhet kemi prasush një gjë. Unë me kam ruajtur gjithë marrë respektin për Sali Berishën për i rolin ti historik, se po mos të bëjt duhet tur për mua, sa e është aty, në përpa me historike, me kontributet e veta dhe me gabimet e veta. Këtu nuk po diskutojmë për mbajtjen e personit. Bile se kolegëve të mi, mu kam kërkuar gjithmonë që të jenë të vetë përmbajtur, të te kalojnë emocionet e momentit. Po shprehen për të. Po pa tjetër, sepse është lider historik i partisë dhe unë kam qenë bashkëpunëtor i tij. Nuk po flasim për këtë çështje, për personin. Socialisti mund ta urrejnë. Ne nuk ta takon, përkundazi. Dhe unë ndjej empati edhe keqardhje edhe për situatën, sepse nuk duhet të shkonte këtu kjo punë. Që të jemi të qartë. Por ka një problem. Kur flasim për ligjin, ligji e thotë qartë. Një parti demokratike ka dhe përfaqësohet nga një njerëz si kryetari i saj. Nuk ka
Pastaj, mund të jetë partia Sali Brizhe, si shtotë të zëdhënë, se jam dhe kryesie, se mund përqenë shumë, Garo, e shme sinqerta nga gjithë. Do të bëjmë partinë e doktorit, dhe unë jam shumë dakord, bjes mund prishet e mua mëndja. Mund vidhe unë nesër që doktori ka një platformë që se ka pas kur të vide për zgjidhje krizën PD. Bides ka qenë faktor i shkatrimit PD-s që erin të pikë. Së dyti, mund kemi një partinë... Demokracimi dhe Floriana ka drejtë sot që... Pa tjetër, jo, e shë vetëm që është i sinqertë aty, nuk gënjen. Për këtë e vlerësoj, pa ironi. Mund të jetë një parti doktori me Ilirin, mund të jetë një parti e Liris, nuk e di se për çfarë, se them ndeten kur ti bën ndryshime 2008-s, ti e ke argumentin e holl kulurit kur e ka ironi dhe kur e ka sinqeritet. Për këtë gjë dorëzohet. E kupton publiku. Mund të ketë një parti antiimperialiste amerikane, për shkak ose fronti antiperëndimor. Tani, meqense kisha respekt për Berishën, do e respektojmë se është duke folur, ta dëgjoj pak. Mund të jetë një parti, një parti antibasha, po nuk shkon, nuk është parti. Ta dëgjoj Berishën, po.